Të përshëndes Sonila, në fakt edhe mëngjesin e kësaj të premte, banorët e rrugës 5 maj janë mbledhur sërish në protestë. Rikujtojmë edhe njëherë që nga ura e Babrojit deri tek bulevardi i Ri janë rreth 430 banesa që do të shemben si pasojë një projekti i rindërtimi që do të ndërtohet në zonë për strehimin e disa banorëve të prekur nga tërmeti. Në fakt banorët nuk janë kundra zhvillimit të zonës, por ata kanë pretendime të tyre sigurisht dhe kërkojnë nga bashkia arritjen e një dakordësie mes palëve me formën e kompensimit të tyre apo edhe me mënyrën e strehimit të përkohshëm në kohën kur ekskavatorët e inspektoriatit të mbrojtjes së territorit do të ekzekutojnë vendimin e këshillit të ministrave për shembjen e banesave të tyre. Si paraqitet situata dhe çfarë argumentesh kanë banorët e rrugës 5 maj, ne do t'i pyesim vetë banorët. Përshëndetja, është u bë një kohë gjatë në fakt që prej fillimit të protestave. Edhe njëherë të paraqisim problematikën në fjalë. Shikoj, me që ju do i referohem Erion Veliajt rrethuar, që ka deklaruar dje informacione mbi familjen time, personalisht mbi familjen time, që një kujtar bashkie i cili është zgjedhur nga votat tona nga populli, ai merret me çështje personale për të humbur zhurmë në problematikën e zhvillimit të zonës tonë, në të cilën ai e ka deklaruar shumë mirë dhe në këtë foto që është fotoja ime, në cilët unë nuk kam lidhje fare me pronën. Sipas ti, unë jetoj tek Bagjanak, unë jetoj te vllai, nëse Erion Velia vllain e vet apo familjen e vet e quajnë Bagjanak apo Hall, është problemi i tij. Unë jetoj tek vllai im, te prona ime, te trungu im familjar. Trungu im familjar, i cili ai është një pronë, pavarësisht se është një emër të kujtim cerrit, ai është vllai im, i cili unë jetoj bashkë me të në një që kam edhe kontratë notariale në një pronë, në një kulm prej 20 vjetësh që e kam vërtetuar shumë herë, bashkë me të dhonat që kam me kontratën, me librezën e dritave, me qendrën e votimit, me certifikatën familjare që un banoj për 20 vjetësh këtu dhe nuk ka drejt edhe nuk ma hedh kush poshtë, s'ka ligj që ma hedh poshtë të protestoj mbi familjen time, mbi pronën time, mbi trungën familjar timin. Nuk është Erion Velia që tërheq vëmendje me çështje personale që të shuhë gjithë problematikën apo mënyrat dhe aferat e tij që në zonën tonë nuk ka rindërtim. Erion Velia, edhe një herë për të rari përsëris, duhet më japësh sqarim për këtë hartë. Pse zona ime edhe një herë, se nuk mund të tërheq vëmendjen duke u marrë me çështje personale. Më jep sqarim mbi këtë. Pse zona ime është interes publik? Zona ime nuk është interes publik edhe njëherë. Urdhëro hartë, e kam deklaruar shpesh herë këtë hartë. Urdhëro ku është interesi publik. Pse në zonën time duhet të jetë interes publik? Pse në zonën time ka zhvillim pallatesh, ndërtim pallatesh, kullash, edhe neve na kompenson me në mënyrë qesharake, në mënyrë selektive, në mënyrë të cilët unë nuk kam legalizim, në të cilën ai shteti u i bëthirë edhe njëherë. Erion Veliaj, kriministit, Erion Veliaj, du të merëm fare me Erion Veliaj. I bethire kriministit, që të vej gishtin kokë, të shoh të protest, të cilë e bëjnë, ka dy javë që bëjnë protest. Zotëri, dënë shpërblimi duhet tjetë transparent. Transparent ka në ca kushte. E para është procesi legalizimit. Procesi legalizimit duhet që të bëjë të rishqitoj dhe njëherë ashëkën të shofë procesin e legalizimit, të hipotekohen të gjitha ndërtesat, pastaj të bëjë shkëmbimin. Nuk është defekti jonë. Edhe njëherë, zoti kriminalist, nuk është defekti jon, që në 2004 deri më sot nuk është defekti jon. Është defekti juaj apo jashtëkësh i drejtorisë që përfaqëson juve. Ky është harta, më jap sqarim. E dyta, është VKM-ja. Zoti kryetar bashkie ose zoti kriminalist, më çeri referohem kriminalistit. Na jep zgjidhje mbi kontratën e shkëmbimit dhe kontratën e qeras. Ne nuk firmosim edhe njëherë derisa ne të shuhet shtëpia jon bashkë me neve. Ne nuk firmosim, duam transparencë mbi kontratën e qeras edhe kontratën e shkëmbimit, në të cilën nuk i referohet, nuk është e lishme, nuk i referohet fare as kohës, as vendit, as shumës që përfaqëson qeraja, që aq është shuma, aq është koha, nuk përcakton as i gjë. Zoti kriminalist, na paraqit këtu planin e zhvillimit, këtu në zonën tonë nuk ka plan zhvillimi.
Ejani shikojeni në çdo cep të banesës, çdo cep të rrugës, a ka plan zhvillimore dhe kush ndërton, si do ndërtohet, sa vite do ketë ndërtim, nuk ka plan zhvillimi, zotë kryeministër. Kjo, këtë gjë bëjeni transparent, që ne t'jemi ta shohim dhe nëse si bëhet. Bëj transparent kontratën e qiras dhe kontratën e shkëmbimit. Të gjithë banorët vinë firmosin, janë të gjithë dakord për zhvillimin e zonës, po ju lutem bëni transparent. Mos bëni hipotekime ndërtesash në mënyrë selektive. Në gjithë, lutem pyete pak zotrin se kur ka qenë shkresa e fundit që kanë marrë nga institucionet për njërimin nuk skon? E shtëpive. Ai që ka firmosur, shikoj jam mirë, është prishur. Ai që ka firmosur, ai që s'ka firmosur, ja ku i keni gjithë banesat, gjithë banorët që janë këtu, nuk ka firmosur, se ai që ka firmosur nuk ka sy e faqe që dalë këtu para kamerave. Kështu që të gjithë të banorë nuk kanë firmosur dhe nuk do firmosin. Jo se them unë, është mendimi këtyre, është mendimi gjithë banorëve që ne nuk firmosim, po sqese nuk ka transparencë në kontratën e shkëmbimit dhe kontratën e qiras, ne nuk firmosim. Kur ka qenë data e fundit që ju keni marrë një shkresë zyrtare për lirimin e banesave? Jo dhe për dëshiruar, nuk pres kërkesë as më fal, informacion nga kryetari bashkisë, i cili nuk e ka bërë, thjesht ka bërë kjo. Kjo është sqarimi i Zotit Velia, që merret personale me mua apo me shumë individ tjerë. Kjo është kërkesa, ajo sqarimi që jep kryetari i bashkisë. Unë edhe njëherë do i referohem kryeministrit, kam qenë zoti kryeministër, kam qenë vetë i dyti i përfaqësuar nga banorët në kryeministri te këshilltari juaj, e cilët kemi dhënë ankesat dhe kërkesat tona, edhe që atë ditë, kësaj dite nuk na është dhënë një sqarim nga ju apo një informacion o zotri H. Ne morëm kërkesat tuaja dhe ankesat tuaja, ne do bëjmë këtë, ju të përfitoni këtë. Askush nuk është kthyer përgjigje. Ka dy javë që bëm protest. Pa mos logëritur ankesat dhe kërkesat të cilët janë bërë me poste, me email, me gjëra të tilla, askush nuk kanë. Asnjë dhe përgjigje thjesht, përgjigja vetëm që na jepet është e kësaj VKM-je, të cilët thotë hajde edhe firmos shkëmbimin e banesës tonde. Shkëmbimi i banesës time zotri nuk bëhet në ajër. E gjithë të lutem pyeti pak zotrit, si komentojnë deklaratat e kryebashkiakut Erion Veliaj që nëse nuk do të lirojmë banesat, do të kenë të njëjtin fat si Astiri dhe nëse është nevojshme do të përdoret edhe gaz lotsjellës. Nuk kemi në çështje votash, zgjedhjash, që unë premtoj që nesër unë do bëj këtë rrugë, do bëj këtë rrugë, se e dim se sa i kam bajtur të fjalë, por ne jemi për shkëmbim prona, shkëmbimi pronës, prona është ka ligj në vete për pronat, për drejtat e njeriut ka ligj në vete. Kështu që duhet ta përcaktoj jashtëzakonisht shumë mirë në kontratë që zotri ti do përfitosh kaq në këtë katë, në këtë kohë, në këtë vend edhe do e marrësh në këtë kohë. Doja të ndalesha dhe të kërkoja nga ju një koment të shkurtër rreth deklaratës së kryebashkiakut Erion Veliaj që mund të keni fatin e banorëve të Astirit. Pra mund të përdoret dhe gaz lotsjellës nëse ju nuk lironi banesat tuaja. Erion Velia e ka shumë të thjeshtë. Jo Erion Velia, po edhe shteti vetë e ka shumë të thjeshtë. Të vi këtu të na bie 500 policë dhe të na nënshtrojnë neve. Po nuk është e drejtë, është me kushtetut. Kemi lirinë e drejtave të njerëzit. Kemi lirinë e pronës, kemi të drejtën e pronës, e cilë është nërshdhën vetë nga ligji, kështu që Erion Velia nuk mund të bëjë si të është Astiri, sepse në zonën tonë edhe njerë është për përsëris prap, është kjo harta këtu e cilët nuk e lejonë, se nuk është interes publik. është tjetër gjë Astiri, është tjetër gjë zona jonë. Zona jonë është projekt në zhvillim, zotri. Nuk mund vish ti të na shtypësh neve, sepse këtu mbie rruga apo mbie spitali. Këtu nuk mbie asnjëra nga këta. Këtu është thjesht zhvillimi, këtu është ndërtimi i pallateve, shitja pallateve të tyre, nxjerrja jashtë neve e banorëve tonë për ta nxjerrë jashtë, por të na zaptuar pronat në mënyrë të tillë, pa nxjerr lejet, pa nxjerr hipotekimin, pa shkurt në nështrim. Shiveni vet rrugën, ka 40 vjet këtu ke rrugë e pa shtruar që ka arka kërku vota 100 herë, është premtimi i Erion Velis dhe bëhet kjo, kështu që unë nuk kam as një lloj besimi Erion Velia që ai të më shkëmbej mua dhe më jap pronën e duhur, duke ditur që asnjë premtim s'kam bajtur. Pra, kjo do të thotë që jeni të pasigurt. Kur e pasigurt, nuk është thjesht fjala ime e pasigurt. Është kontrata e tij, është e pasigurt. Le ta marrë Erion Velia kontratën e qiras, kontratën e shkëmbimit, le ta marrë hipotekën time, ta shoh që në çfarë viti është futur, le ti shoh shumë mirë. Le ti marrë të shkojmë bashkë me Erion Velin, me që e do personale, shkojmë tek notari, ta përcaktojmë ai notari apo avokati, gjyqtari, kjo kontratë, a është me vërtet
e besueshme që unë të pronën time, edhe gjëja më pasruk e skrupullt është, që thot, hajde ve deklarot ti tjeve pronën time dëshirë. Jo, më vla, jo, nuk po të japë me dëshirë, edhe njerë, ti po ma merë pronën time, nuk po të japë me dëshirë. Prona ime, dhe të thuash prapë, nuk është prona jote, është prona trungë familjar tim, babaj tim, i cilë ka vendosë në imbet një vlaj, po aty jetën tre kurorë. Zotri, hajde, balafaqoj me mua, ku të nëzirësh mua nesër, unë jam trungë familjar, ti kam vërtetuar me vepra. Ndërkohë do të ndalemi tek një tjetër banor, sigurisht që gjithë banorët e rrugës 5 maj kanë shprehur edhe nëpërmjet deklaratave të tyre, arritëm të zbulojmë edhe njëherë që janë të vendosur të mos ndalen së protestuari pasi kërkojnë më shumë transparencë. Unë nuk du të flasë shumë, po du të i thomë Erion Veliajs, jo më baldush me dhonë deklarata për 5 majnë, më arë me dhonë deklarata këtu, ku janë të bo prishit, jo atë jë më baldush, anëshem një shpije tje dhe abonami. E dyta, jo gaz lotsjellës sjellësh, po edhe me kallash na vish tonë nuk do i lëvojmë pronat. Këta ta harrojë Erion Velia. Vjet na vrasëm valla. Vinjet bjerni autobus na marrin si në Guatanama atje, na fusin në burg Guatanamës dhe jemi në rregull. Se un kam 30 vjet që jetoj këtu. Dhe nuk jam shpellar, sikur e mendon ai, po jam qytetar. Jam banor i lagjës 5 maj, ka 30 vjet. Në 88 nuk kam qenë në rrestall ashtu. A i me ndonë që unë jam shpelar këtu, nuk jam shpelar, jam qytetar. Pa pik turbi, Erion Velia. Qartë, Engji, shohë që banorët kanë edhe disa foto, çfarë janë? Për t'i kuptuar më qartë edhe publiku. Erion Velia meret me kasodet tona, po lemo vla, aq mundësi kam, aq mundësi kam. Kuj këni marë? Këtë foto i kanë zirë në për faqe, website-et e ti, e ti e them sepse përdresa ata nxjerrin që s'kan ardhur fare, s'kan ardhur fare në zonën tonë ato lloj mediash. Edhe sot na nxjerrin këta personat. Çfarë shkruhet mbi to? Ktu shkruhet, ktu shkruhet që thotë që të gjitha persona, se s'po i ta lexoj tani, bëj referencë të shkrimi, të gjitha persona të cilët dalin protestë dhe organizojnë proteste janë nuk janë posedues të pronës. Vllai dashur, ta përsëritë edhe një herë. Kjo, unë jam Bekim Cerri, jam në trungë familjar me babën tim. Pronën e babës tim, unë dhe mbroj. Jo ti, o zotri, sepse unë të kam votuar ty, ti së më shkel do të me këmbë. Qartë, në regullë. Ndërko... Ja, s'ka në vërë me lëzuar, unë të tërgova gjithë fotët, ja. Ja, ja, ja. I pyjtje ka mund. Tani puna e parë është se kur bojnë votimet, kur bojnë votimet këta qeveritarët, vinë këtu shpi për shpi të nga kërku votën, edhe e gjojnë djerën e shpisë këshu me të paren, vinë për votime. Tani neve jenë të nga ushem shpijat, edhe këtu nuk vinë avla me nga i gjithë shpijat, nuk e dimë të se kush jeti. Si a jeti shumë mirë për votima, e dinë me ma gjithë djerën, me arë me kërku votat. Tani që i përna shemë në shpijat, neve pëse mës me arë avla, edhe me nësjarue, me shu të sa përfaqësues shtetit atë bashkisë, edhe me nësjarue se këshu nuk bëhet, këshu se kur atë e shu këj vendin në ekstrem. Për zotin, në shpia është gjanë si kemi lanë jetën me bëhet shpinë 30 vite, a kupto? Të një punë është e bashkia të vinë, dhe atë në asjarue, në kupto, që një përfaqësues, është vështire ka bashkia me shu një përfaqësues këto, me nësjarue, a kupto, në asë nuk e vrasim, asë nuk e hamë, asë nuk e shumë. I përfaqësues vinë me letra, me gjona, me senet, në sqarojnë të mamë, se edhe në jemi të bëtë qartë, a kupto? A i thotë, ka dalë kontrata, po ajo kontrata është copë-copë me, a kupto, për zotin. Vinë e vlasë, e jo vetëm për votat, vinë edhe për, e, na u kanë shemë shpijat, jemi rrugve, asë kontratë bonus, asë qira, asë i gjos, ka dalë. Atërë, ajo që duhet, do mëndë që duhet të rishikohet përse i nështë nga kryetari apo instanca që janë për të ashu, është të vi dikush të saroj se që të bëhet të leonin politike, politika, ne politika, ne kina interesin e shpia u tonë, asa të nga interesu, asë politika që bëjnë, asë majtë, asë gjatë, asë kërri në fundi, se me një thes janë që gjithë. Edhe pak mirë për në sjellë kjo që po kurdisin ata. Ajo që është për që na duhet ne, është që të vinë dikush të sarojnë, ato prona që i kemi, të sarojnë si që është për të saru të mamë, një për një, jo, unë se kuptoj pëse kanë frikë që cilë indikë që thoi, vlaj dashur, kjo është prona jo, do shkosh tu, do vish atje, por jo t'i bojnë në këtë mënyrë si
në ta bëjnë katrahur pa pas nevojë fare. Okej, do me zhvillu projektin, zhvilloje. Si jemi kundër zhvillimit projektit. Po jemi që të çarçojnë gjanat, çarçojnë gjanat që janë për të çarçuar. Është tur për një kryetar të merret, jo po ka qenë të numëruar votat e PD-ja, jo po të PS-ja. Hajde vlla, je kryetar i bashkisë gjithë. Është pretendime apo akuza se ju po protestoni në logon e Partisë Demokratike apo jo? Po. Edhe që un jam parti mu kam shëmë. Që jam deklaruar. Kam interesë mua partia. Jam deklaruar publikisht në media që nuk dua përfaqësues të partisë politike. Absolutisht as s'dum fare, duam që të vinë Duam që të vinë të japin një zgjidhje, pastaj me epitetet që nxjerr rajti, nxjerrin ti më për veten, nëse mendon se është më mirë se ata të tjerë, pastaj është zë tjetër. Ai vetë çfarë do lloj epitetesh që doje, sepse fjala është e lirë, por prap ne jemi këta që jemi, nuk do i kthejmë përgjigje më atë monedha si se donaj, por i themi që të sjellin diku që të vinë të sarojnë gjonat një për një ashtu si janë procesor. Del atje në televizor, jo do i marrin, del në kryetar, jo do i marrin gjitha. Na kemi 30 vjet. Do i marrin gjitha. Do i marrin gjitha gjonat, por do i marrin gjitha gjonat, po okej, okay, do i marrim 100%, po hajde vla sërëj, hajde sërëj. Unë të kushtë që qam, unë për vete nuk kam për të firmos, adhe asë nuk do të firmosin, ta marrin, ta gzojnë në atë mënyrë si s'pretendojnë ata, unë zdo në merë me atë punë, farë. Në gjithë të falenderojnë, pra, Sonila e tjilë është situata, kërkojnë vetëm më shumë transparencë nga në e bashkisë të ranë. Mirë, Enxhi, falenderoj për gjithë informacionin që ke përcjell në studio. Ishim me kolegen Enxhi Musaj.